Në Shqipëri, kuadri ligjor është i mirregulluar, por komentet fyese raciste e madje në disa raste denigruese vijojnë të mbeten prezente. Kështu shprehet Komisioni Europian në raportin e progresit, dokument në të cilin i sugjeron institucioneve të ashpërsojnë masat ndaj atyre që përdorin gjuhën e urrejtjes. Në një aktivitet mbi këtë tematik të organizuar nga Autoriteti Mediave Audiovizive dhe Komisioneri për Mbrojtjen nga Diskriminimi, ky i fundit solli edhe një rast konkret të gjuhës diskriminuese të përdorur nga një ish antari parlamentit. Dhe termi këtu që ishte përdorur ishte në këtë rast kundrejt komunitetit të Rom, të cilit i quante me termin RIG, që është përdorur edhe kjo në kontekst më përparshëm goxha në shoqërinë tonë. Edhe këtu arsyetimi ishte i njëjtë, sepse termin vetvete dhe këtu ja bëj fjalë për deklaratën e deputetit, që thot, t'ja heqim unazës 100 metra dhe t'ju japim këtyre deputetëve që t'kenë dhe ata një farë digniteti, sepse po bëhen si ari gjitë me qafë. Urim Bajrami, i cili foli nga pozita e kryetarit të këshillit të ankesave në Autoritetin e Mediave Audiovizive, referuar rasteve të marra në shqyrtim nga ky institucion, tha se në vend fenomeni gjuhës së urrejtjes është i kufizuar në raste sporadike, duke mos pasur për masa shqetësuese. Për fat të mirë, situata në Shqipëri nuk është si në vendet e tjera. Okej, pavarësisht nga perceptimi që ne mund të kemi, që gjuha urrejtjes me sfond fetar, gjuha urrejtjes me sfond tjetër. Të paktën nga pozicionin që unë kam dhe nga statistikat që kemi nga ankesat, nuk në rezumton kjo. Ne kemi një situatë ku e ku më të mirë se sa vëndet e tjera. Qofshin në datë që e bëjmë një krasim në Mirajonin, në datë që e bëjmë një krasim edhe më gjerë. Gjuha e urrejtjes në vend, në segmentet të ndryshëm kohor, ka marrë vëmendje të veçantë. Zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, refugjatët nga lindja e mesme gjatë vitit të shkuar, apo ardhja e qytetarëve afgan, kanë shënuar edhe momentet ku komentet fyese raciste kanë marrë për masa shqetësuese.